Preke me dorë, thot, ja do ta prek unë me dorë. E do ta shohim. Preke me dorë, thot njëri, do ta shohësh. Jemi share, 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 shpërndanje, shpërndanje, shpërndanje. Po shpërndanje, o vlla, i koti diamanti e. Okay. Ha, të fal. A diamant. Ah, Po kesh fatin e këtij edhe ti. Falë. Se më s'fajnë të vinë. fol mirë, fol mirë. Se atje, në thje s'kam gjë me ty, diamant, se jemi kemi mbyll muhabetet. Mirë, mirë, po po po, vetëm deshëm të paralajmëru. Ti me mua? Ah, Falë vëlla. ik tani, hajt. Mama, mama. Jep një share çuna, share, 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 hajt. Jep një më vlla vetëm me share, vetëm me share. Shpërndani marr pur kur thon shpërndani, shpërndani i shifsha motrën pjell. Si i qitë rob. Jep një më vlla. Shi ku e keni? Shive. A jam fadroma apo s'jam ja shifsha motrën pjell. Falë. Jep një, jep një, jep një, jep një, jep një share, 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 shpërndani, shpërndani. Shpërndani dhapshin durën. Shpërndanja, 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 shpërndanja. Si si qeshin, tallën dhe karin, besojnë. Hec o shoku, hec, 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 share, share, share. Ne përpara. Share, share. Haja, se pa shpërndoj edhe, s'kam kujt mja qu këtu. Hec, share, share, share. Për që bëj unë? Ne ke joti din. Ja, se shpërndoj unë. Ja, se shpërndoj unë, s'doni ma shpërndoj ju. E, shpërndanja live-in, nuk keni këtu ke respekt ja. Sa pa e kam kap këta, kupton? Ka arsi cjapi ke kasapi, edhe do t'ja ngjoni ato të këngën direkt tani. Shpërndanja live-in. Jepni vetëm share, më keni këtu ke respekt, je gjithë bash. Hani këni çuna, goca që jeni, kaloni këni. Edhe ta shohim këtë fortin një herë, këtë horrin. Kështu di kap gjithë me radhë, një ka një. Një ka një, e keni parasysh vetë. Kaloni gjithë ka respekt, ja jo ku e keni respektin. Kaloni këtu ke lafja respektit. S'ka gëzim, do ketë gëzim për mua, do ketë çdo lloj gjëje, se boll kam kalu gjëra të këqija unë. Ja kaloni gjithë ne, ja ku keni respektin, tu më cep, se s'ka ku më ika, kupton sa është ostru. Tek e tek e pra, tek e tek, pse dy kujtoni ju se si ha unë? Vallai ha. Po çfarë thu më vlla? Manë vllai, ma manë. E, jepni, vetëm kaloni këne, ja ku më keni. Kaloni këtu ke respekt ja gjithë tani. Sa lek do vlla vetëm më na rreth. Hec, kaloni E, gjithë ke mana vlla respekt ja. Kaloni gjithë ke respekt se do a mbyll live-in këtu. Kaloni gjithë ke respekt ja, hec, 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 ku të vazhdoj 3000 vet, atëherë do vazhdoj punë me këtë. Qetha, ja më se ma qeth, se më ta qeth, se s'kam makinë. Se i shive motrën. Unë s'kam marrë këtu me makinë qesë, se i shive rëb. Heci, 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 shpërdani, dilni kënej. Dilni si ku jeni kënej, ja ku keni respekte. Kaloni këtu. Kaloni kënej ke respektja, e të vazhdoj punën në aksionin. Hajde se s'kam marrë këtë deri këtu unë. Ha, më në vllai Hajde. ti rreth. Kaloni gjithë ne ke respektja. Pikat lek. Ore, një fajin apo jo, e që, e që kam të, që që shto vap, e kapi, rrop që shto e përplasi për muri. Ha, më në vllai, më vlla. Hajde. Kaloni gjitha ne, kaloni nga respekti, ju që jeni 1500 veta, kaloni direkt nga respektja. Kaloni gjitha ne. E që, ora, më di mua, o, jam që maluka për i pukë, ora, pidh motë, një në pukë banues durë, ju shpërthej, u qinerin e familjes. Që a dhuti, pse këtë kam marrë në qarkullim unë? Hajde, shoku, hajde, kaloni gjithë tu ke respektja, jo ku e keni dhjerë adresën. Ja ku e keni. Shive. Nga interneti më shani mu, jo, po prisi këtu nga afër. Nga afër më shani mu e shifni ajo, se rri që shtu në pak si urë, se s'rri këtun. Ika e mbyllë tani, hajt. Ha, më në vllai. E një më rregull tani. Vlla, më Tani. Më lë live flasin çeke për të falë. Jo, jo, s'do i folim këtu, sa a jena është na për live, a jena zim live. Po, kur dush. Ha, E, puna është e serim kështu, jo për live valla. si e don? Kam, po kështu kam frikë. A, ke frikë kështu? Po frikë nga live mos e ke Po, ja 50 shpërndanje, shpërndanje, shpërndanje live-in. Jo, 5 veta s'jam këtu, s'ka asnjë tek pull jam, serioz. S'ka ku jam. Ja. Tek pull serioz më keni. Tani që do në t'i bëj unë? Thun ju. Kështë të tallë karin, o rrët kari. S'ka tallë këtu, me shajtje me bajë. Thot Fërkreti, shkujti Fërkreti, thot nga shajtë dhe mua. Ke shajtë Fërkreti? Kush e fërketi? Ai Kosovari. Po ku njoh thon? A ke shajtë Fërkretin apo jo? Drejtën. Po ku njoh unë? Ai ere që hym TikTok, ai që gjun gifte se ashtu, gifter. Pi ka është? Ha? Pika është. Kosovar. Në shpulla, thënë këta. A do me shpulla me grushta? Me qa, qa do kari, plak. Ha? Me qa do kari. Ha? Grushta, plak. Një thot verë, lene thot si gjynaf, thot. Nga mos e Qa ta rrej me grushta me shpulla? Që një live-in 5000 edhe ta rrefim me shpulla. Grushta, plak, grushta. Nga shje grushta, no, no. Jo se dhe jep, dhe jep edhe 100 erësh. I ke të na. 100 erësh dhe jep se ka rrugë për të bërë. O çun Flori më rëfshi, ja, për zonë nuk mbaj se qafsha plak. Dhe jep 100 euro, a kupton? Me rraf shtëpie. Se ka edhe rrugë për të bërë. O, paseraja. Jo, jo, për zonë. Ja, ja, se ta marr 100 euro, se di kështu. Jo, se Ma e 100 euro. Më rëfshi i kik, ka vlla. Ma e Valla, 100 shumë çun nona, gjë respektin. Ma e 100 Se euro. desh, se nga që kam TikTok, vari ka një respekt. Ma e këtë. Jo, po pa shallam ngel hapë. Ma po, e po, tresh, thash. Për zotin ngel hapë. Ore ma e thash. E. A do ikësh për Serbi? Se do ikësh ti edhe rrafë edhe pa lek si qive rob. Me rëfshi. Hajde, jepni, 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 share, share, share. 100.000 dhamë. Ja, ja, jap se do ikësh në Serbi, mos ja qirë. Ti ikë tamam, se da jak do aje. Po mirë pse po s'ke shajt respekt atë ti edhe FK-n e ke shajtë? Kush është se një Pa im ka qu lek në burg më shumë, ka respektu. Ku është ai nona? Ai kosovari, Pa ku e jo thonë. ai shqiptari i Kosovës. Po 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 pa shah, kam shah, se ka se Po edhe mu më kish shajt. Na bashkë mi zonë, kur dush, zimi me ngushta. Me vërtetë? Ngushta, nona. E ke me vërtet? Po për ngushta. Unë unë jam specialist nona. Qa thure? Po me vërtet e ke ti? O, po shej Maqedonisë po nona. E ke shajt? E po i Maqedonisë nona, se shava, po e morën telefon aron respekt, ja. E zish me mu grushta. Po, po, Ço, jo, s'ma va bë. ço. Ço. ore. Ço. Ço. E ço. A mërte ke ja? Ço. A mërte ke ja? Po ço do mos zin grushta. Por, burr, direkt.